الذبح انقسم إلى ثلاثة أقسام. Thyrja kurbanet ndahet në tri kategori. ذبح لله الهدي الأضاحي العقيقة الصدقات. Kategoria e parë është thirrja për hir të Allahut, siç është thirrja e kurbanit në Kurban Bayram apo thirrja e hedhjes në Hax apo thirrja për akika apo gjëra të kësaj natyre. Naam, al-qismu ath-thani shirk akbar wa huwa adh-dhabh li ghayri Allah mahabbatan wa ta'dhiman, kadh-dhabh lil-jinn li ashab al-qubur. Kategoria e dytë është që është thirrja e kurbanit, mirëpo është shirk i madh, siç është rasti me ata të cilët thirrin kurbanet e tyre për e gjendet apo për pronarët, për ata që kanë vdekur, që janë varreza apo gjëra të ngjashme të kësaj natyre. Naam, wa indana al-qismu ath-thalith min adh-dhabh, dhabh jaiz, dhabh yadhbah hatta ya'kul, yadhbah li'annahu bay'a yabi'a al-luhum jazzar, mathalan. Kategoria e tretë është që të thirr kurban thirrje të lejuar, pra nuk e ka për qëllim as ta bëj për ndonjë ritual, as për ndonjë person që të bëj idhujtari, mirë po thjesht e bën ose për biznes ose për gjëra të kësaj natyre, thirr për të arritur tek mishi i tij. Naam, qismu al-awwal dhabh lillah ibada. Pra kategoria e parë është që të thirret për hir të Allahut, e kjo është adhurim. Ath-thani dhabh li ghayri Allah mahabbatan wa ta'dhima, ibada li ghayri Allah shirk akbar. Kurse kategoria tjetër është që të thirr për dikën tjetër përveç Allahut duke bërë këtë me dashurinë në shërim, kjo është shirk i madh. Al-qism ath-thalith dhabh jaiz wallahu a'lam. Dhe kategoria e tretë është thirrja e lejuar dhe Allahu e din më së miri.